Territori i Kosovës për ditën e njëjtë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 4 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 16 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësim mesatare 1-3 metra për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do t'jenë si vijnë: Mitrovicë 7-15 gradë Celsius, Podujevë 4-14 gradë Celsius, Skënderaj 4-15 gradë Celsius, Pej 10-15 gradë Celsius, Prishtinë 7-16 gradë Celsius, Gjakov 5-15 gradë Celsius, Malishev 7-16 gradë Celsius, Gjilan 7-15 gradë Celsius, Ferizaj 7-15 gradë Celsius, Kaçanik 8-15 gradë Celsius, Prizren 8-15 gradë Celsius.